Sytë që qajnë nga Agim Çanaj. Ata njerëz që lehtë qeshën janë po ata që lehtë qajnë. Në çdo situatë që ndeshën, ndjenjat brenda s'i mbajnë. I tregojnë dhe ndroje s'kanë, se s'kanë asgjë djallëzore. Nuk mendojnë për dynjanë, se janë ndjenja njerëzore. Sepse të qash, duhet forcë, dhe s'është aspak dobësi. Kush të kundërtën e thotë, ai nuk ka ndjenja për njeri. Të gjithë, ata sy që qajnë, kurrë mos i paragjykoni, janë ata që peshë mbajnë dhe tek ata vetëm besoni. Se kur loton pastrohet syri, nuk mban asgjë përbrenda, po ashtu është edhe shpirti qelibar është, edhe zemra. Agim Çanaj.